Bota duhet të gjejë 1.3 trilion dollar investime shtesë deri në vitin 2030 për të rritur të gjitha llojet e prodhimit e energjisë dhe infrastrukturës nga burimet e rinovueshme te nafta dhe gazi për të shmangur një krizë energjetike, deklaroi Banka Amerikane JP Morgan në parashikimin e saj të parvjetor të energjisë. Gjetja kryesore është se deri në vitin 2030, rritja e kërkesës për energji do të tejkalojë rritjen e ofertës me rreth 20% bazuar në tendencat aktuale, kryesisht të nxitura nga ekonomitë në zhvillim dhe përpjekjet e tyre për të zhvilluar dhe nxjerrë qytetarët e tyre nga varfëria, thekson Banka Amerikane. Investimi do të duhet të përfshijë të gjitha lëndët djegëse si naftën dhe gazin, burimet e rinovueshme dhe bërthamore, me kërkesën për naftë që pritet të rritet me rreth 10% deri në vitin 2030 dhe gazi me 18%. Jo të gjitha karburantet janë të barabarta dhe në pjesën më të madhe burimet të ndryshme të energjisë nuk janë plotësisht të këmbyeshme. Panelet diellore për shembull nuk mund të zëvendësojnë naftën të nevojshme në prodhimin industrial të kimikateve, thuhet në opinionin e JP Morgan, për të cilin kontribuan 30 analistë. Hulumtimi është në kontrast me mesazhin e Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë, e cila vitin e kaluar tha se nuk nevojiteshin investime të reja në lëndët djegëse fosile, që atëherë agjencia ka sqaruar se perspektiva saj ishte vetëm një nga skenaret e sugjeruar dhe i bëri thirrje OPEC të nxirrte më shumë naftë në treg. Sipas raportit, shpenzimet globale të përdorimit përfundimtar për energjinë do të rriteshin në 9.5% të prodhimit të brendshëm bruto në vitin 2022 nga mesatarja 2015-2019 prej vetëm 8.4%. Një rritje më teshme e kostove të energjisë do të shtonte mundësitë për trazira sociale dhe një ngadalësim të tranzicionit të energjisë, thekson JP Morgan.